Pasha Zotin, mojën mend që do që bëta, ma i keqi, krejt këqive, i LDK-s, është ma i mirë, se ma i mirë i krejt mirëve të LVV-së të PDK-së. A do t'ju me menu mi shqit ondrën ma mirë se këta? Dhe na tash ju veç po konstatoni që ky pi bën, pi bën, pi bën, Po e bën, na, po tash na jem në konsolidim nga një knockout politik i vitit 2021, knockout politik, dhe më thonë, dhe këtë knockoutin politik e kemi përjetu, e kemi ronë 12%, jemi nisë me uri me këmbë, jemi nisë me rimor vetën, në bazë statistikave rinia e Republikës Kosovës dhe diaspora e votojnë me 50% LDK-n, sepse është pasha Zotin, mojën mend që do që bëta, ma i keqi, krejt këqive, i LDK-s, është ma i mirë, se ma i mirë i krejt mirëve të LVV-së të PDK-s. Pasha Zotin, kur do merë në një ma të keqin. Po këtë narracionin së hala s'po di mi shit. Janë ma të urtë, janë ma të butë, vjedhin ma pak, sepse vjedhin me gjepa këta, vjedhin me tendera në bërimorën e ti morën vesh, ata tjerë vjedhin me thasë, ata me thasë, e që që thasë në kra, krejt, a janë atje, sabore janë atje në? Ama Bejk Berisha ku për këta të LDK-s që përmend ishte dhe i ka din kanë qef hala më thirë trashëgiminë e Rugovës, atë nësë po më i dolën për qasojna, për trashëgimisë të Rugovës, qysh shpjetojna na këtyne luftës PDK-s, AKS këtyne, u kry lufta, faleminderit çfarë do që keni bo, e keni bo për vendin, tash edhe LDK-s do të më thonë faleminderit Rugova, u kry më puna e Rugovës, ti ku je Lëmer, kush do qofsh. O, që ta që janë po vlasëm, mos po flas për ata që janë shku. Po, halja që ta që janë. Me thonë, jo, na po vla, e s'ka rëndësi kjo mo. Që ta që janë. Po flasëm për një strukturë të deputetëve të LDK-s. 3-14 janë doktor shkenca. Ka ti pjesa dërmuese ty punojnë në universitet, në për universitete. Hin të PDK-ja, të LVV-ja, këqyri që i kanë burë. Ma kollaj se mi det në ko, aty në LVV bëhet deputet edhe ai që s'e njeh kush bash as vetë ma vetë s'e njeh. Bëhet deputet. As nuk di me shkru. Po, më ka thonë që eme pasha Zotit, do tha as me fol as me shkru s'din. Veç që qojnë dorën për pjetë, makinë vetuse. Kur gjus din? A më thënë, edhe të PDK e ki, dhe pjesa të kur gjus din. Mere ti këqyra strukturën. Na kemi degradu, nuk kemi të shku për pjetë, strukturë degradimi. Nga akademik në Gjadoci, në akademik Dimal Basha. Që shtë kena shku? Edhe, që shtë jem të shku? Degradim po? A unë degradim? Kryetari i kuvendit, i pari i kuvendit, ka qenë akademik në Gjadoci. Dhe kryetarin e fundit, 25 vjet më vonë, e kem akademik Dimal Basha. Dhe ky kryeministri, e tha, ja nuk jeti kryetar, tha, po.